Këngëtari dhe ish fituesi i shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Luiz Elli ka ndarë një moment tepër prekës me ndjekësit e tij në Instagram, duke publikuar një foto të ëmbël me vajzën e tij, Lunën, teksa ajo luan në bateri, ndërsa ai e përqafon plot dashuri. Në një tekst të ndirë, Luiz Elli shkroi: "E puth në ballë për ta mbrojtur nga çdo dhimbje dhe të kuptoj se sa e veçantë është për mua. E ngre lart që të prek yjet, ëndrat e veta dhe të fluturoj mbi çdo pengesë. E mbaj në prerin tim që të ndjej ritmin e zemrës time, se që kur erdhi ajo, çdo raje ka kuptim dhe çdo moment më ngjall jetë dhe shpresë." Ky postim ka prekur zemrat e shumë fansave, të cilët kanë vërshuar me komente pozitive dhe zemra, duke cilësuar Luizin si një baba të përkushtuar dhe mjaft të ndjeshëm. Nga ana tjetër, na duhet të rikujtojmë se si Luiz Elli, po ashtu dhe Kiara Tito, janë mjaft të angazhuar me projektet e tyre muzikore, por edhe ato televizive. Lidhja e tyre u formua gjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri dhe që pra asaj dite, ata janë gjithkohës bashkë.